Kritika adresohen edhe ndaj opozitës. Një qeveri arrogante, me një qeveri e cila ka Shkoti kush i vjen spital thotë i poshtë 3 mijë Finanzave nuk e don as partia e vet. Në na qëndin komaran ajo punë e modha, kupton? Me kanë Abdullah Hotin në një parti të udhëhequr nga primera parti. Miqtë e gazetës Infokuz dhe televizionit Dugagjini, por e kthehemi me podcastin javor. Kam kënaqësinë që këtë javë me pas të ftun kryetarin e njërës prej komunave më strategjike ndoshta në nivel të Kosovës. Një prej kryetarëve që për disa mandate e ka fitu mbështetjen e qytetarëve për me qeverisë me komunën e Obiliqit, pa zhurmalle, pa tensione për plasje politike, po duke bazu në punën, rezultatet dhe sukseset e tij. Kësaj here e kemi ngarë në balotazh. Kryetarin e komunës e Obiliqit, Gjafer Gashin, e kam studio, mirë se erdhe kryetar. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, kënaqësia është e imja. E kemi bë në atë turin tonë nëpër komuna disa storje, edhe jemi ardhur dhe kemi bë, si më thonë, një farë lloj mbikëqyrje të situatës që është nëpër komuna. Komuna Obiliqit na ka bë përshtypje për disa projekte që ka qenë më të veçanta, por që nuk kanë bën shumë zhurmë, nuk janë ekspozuar shumë nëpër media dhe nuk e dalë me rre gjëks shumë. E ndoshta ky ka qenë gabimi i jot, nëse mund me konsideru që nuk je prej atyne që promovon shumë punën tonë, ndoshta ky është ka sjellë në këtë rezultat çfarë jemi sot. Të faleminderit edhe nërë për ftesën, sinqerisht unë mendoj që gjithë punën që kemë bërë për qytetarët e Obiliqit, edhe qytetarët e Obiliqit për çdo ditë i prekin ato të mira të cilat i kanë ndodhur komunës tonë. Në fakt, Obiliqi ka qenë një gjendje jashtëzakonisht të rëndë për shkak se ka qenë zonë industriale, shumë herët e me pastaj ka mbetë me objekte shumë të stërvjetuara, me problem të pronave, edhe është dashur në vazhdimsi, do të thotë çdo tematikë që ne kemi pas, për shembull tek sheshet apo edhe të qendra zyrtare, fillimisht me fillu me bartjen e pronave në pronësitë komunës, me pastaj me rënimin e objektit dhe ndërtimin e objekteve të reja. Tash jam i lumtur dhe jam shumë krenar që komuna e Obiliqit ka sheshe, ka shtëpi kulture, ka bibliotekë, ka parqe e ndryqime trotuare, ka brez gjelbërd, dhe ne këna fol gjithar me punë dhe fatmirësisht që këto projekte në gjithë komunën tonë i kemë bu bashkarisht me qytetarët dhe bashkë i kemë bikëshyrë dhe bashkë pikëzojmë ato. Dhe unë mendoj reklama më e madhe është që ato janë në të mirën e rinisë, në të mirën e shoqërisë në komunën tonë. Dhe kjo ka qenë arsye ndoshta që na edhe nuk i kena dhënë ndonjë reklam sepse promovim sepse ato janë aty për çdo ditë i gëzojnë qytetarët. Kryetar, a ke bënë analizë rezultati pas rundit parë, 46.20 kundër kandidati juaj 44.37. A ke bënë një analizë që ti vlerësimi? Atëherë kur kemi folë ke qenë i bindën që e fiton këtë garë pa balotazh. Çka e pruni që të rezultat? Ku kanë ndoshta dobësit e fushatës ose çka ke argumenti kundër kandidatit të juaj që në këtë mrrini këtë përqindje edhe komuna Obiliqit shkon në ballotazh edhe një herë në fatkeqësisht premtimet që ata po i ofrojnë, po prekin edhe në ndjenjat e vet njerëzve çështën e punësimit me konkurse në KEK, po dalin 300, 600, të cilat ende nuk janë shpallur, dhe kjo ndoshta ka ndiku një çështje për me ofru një mundësi vetë secili një punësim që një du të bjerën secili që ta ketë drejtën e punësimit, po ai nuk është ai që i punëson, po i punëson punën që kanë kryer ata, shkollën që kanë kryer ata, edhe në bazë konkurseve të rregullta dhe me poentime.
Vjen keq që në këtë rast, derisa ka qenë deputet, ka pas mundësinë tek ligji për ligjit që nxirren akte në ligjore dhe këto akte në ligjore duke bazu në nenin 8.3 krijon mundësi që në kushtet e barabarta qytetarët e Obiliqit ta kenë të drejtën. Për këto e di që ke luftu shumë në të kaluar. Dhe kjo nuk është ngrit zëri atje ku duhet ngritej, dhe fatkeqësisht ka plot aplikant të komunës tonë, të cilët i kanë pas pikë maksimale dhe nuk e kanë gëzuar të drejtën e punës. U fol shumë kryetar për punësimet partijake, familjare në KEK, por jo vetëm, por në KEK sidomos shumë. E kemi po, tashmë është një proces ku kanë fillu hetime, madje edhe kanë shku deri në falsifikim të diploma. A është numri që ka që malli të punësumve aty, thjesht është edhe një mashtrim që pi bëhet qytetarëve të Obiliqit që me namën të blerjes të vota do t'i garantohet një punësim. Se kjo nuk ka, kur të kështu shto, nuk ka logjik, për shkak se ti nuk mundesh mi punësu krejt ta njerëz. Dhe eventualisht mundet me ka ndaj konkurs ku një numër i vogël mundet me u punësu, po nuk do me thonë që mundet me u punësu krejt ta njerëz që ju premton. Unë vjen kesh fillimisht për gjithë ata që ronë lejthitje dhe kanë problem tani me drejtësinë. Po përfolet që kanë fillu procedurat e hetimeve ndaj këtij procesi. Vjen kesh që i bie një hije keqe edhe vetë KEK-ut, si një korporat që me të vërtet mbulon tërë territorin e energji elektrike. Dhe vjen keq që në vazhdimsi shfrytëzon atë momentumin që do të hapi një konkurs, do t'i punësoj edhe përveç kësaj, kjo e dëmton edhe imazhin e vetë KEK-ut, po e dëmton edhe imazhin e vetë një deputeti. Nuk kemi pa nështë që ka shumë platform, ose nuk i ka dhënë zër Halil Thaçi i vetëvendosjes që me argumentu pse mund të jetë një kryetar i mirë ose pse pretendon këtë post duke bazuar në një plan, një strategji, një plan 4 vjeçar që keni ju përpara. A ka veç që kjo premtimet në KEK për punësim? Jo, e ka shfrytëzuar për shembull edhe tek sektoret të ndryshme, për shembull te bujqësia ndon miliona, te sporti ndon miliona, te kategoritë të ndryshme, po ato planifikohen me buxhetin e rregullt sipas vijave të përcaktuara me ligj. Dhe mu vjen keq kur i ndëgjoj ato premtime që janë të parealizueshme. Edhe na nuk i nalshu në temat të tilla, ne nuk e premtojmë një diçka që nuk mund ta realizojmë. Do bëjmë përpjekje gjitha premtimet që e premtojmë, duke bazuar në buxhetin, pastaj në investimet me donator edhe prej nivelit qendror, kuptohen këtë rast të qeverisë që adresojnë kërkesat vazhdueshme. A ke pas kryetar gjatë fushatës, a ke pas informacione prej qytetarëve të Obiliqit? Që po premtohen qëto që po banë, se nuk është që nështë në pozicionin e juj, dikush tjetër kish dalë dhe kish kriju kogja zhurmë të madhe, për shkak se nuk është fair një garë ku në emën të pushtetit nivelit qendror, në emën të ndërmarrje publike, ti me bë pazare me votat e qytetarëve të komunës. Unë mendoj gabimin më të madh kundër kandidati e ka bë apo edhe është duke bë me premtimet e parealizueshme në dy ai ka pas mundësinë gjatë periudhës kohës sa ka qenë në Kuvend të bëjë mira për Obiliqin, cilë projekte për Obiliqin. Më pastaj kemi një projekt gaxha i madh që ka impakt edhe në ambient, po edhe në energji që është shumë i domosdoshëm. Projektin zemrës qendrore, projekt të cilin e ka një kosto jashtëzakonisht të madhe dhe ne kemi kërkuar forma të ndryshme edhe prej berxhit edhe prej bankave të ndryshme ndërkombëtare që të marrim ndonjë kredi apo dhe donacion, po për shkak të rrethonave të krijuara
që aktualja në Kosovë të sankcioneve ne s'ja kem dalë në këtë drejtim. Me pastaj kem kërku nga Ministria e Financave që të mbështetet ky projekt, sepse është shumë domethënës për vetë qytetarë që po i vujnë gjitha ato dëme në kuptimin shëndetësor. Dhe kemi adresuar dhe në Komisionin Parlamentar, me pastaj edhe përmes amendamenteve i kem arrit me i qit edhe në Kuvend të Kosovës, me që rast Zoti thotë që edhe vetë nuk i ka votu, jo që ka lobu për me i shty për para, po edhe vetë nuk i ka votu. Më vjen keq që po të kishte ndodh aja mbështetje financiare nga nivelli qendror, sot do ta kishin zemën qendrore qytetarët e Biliqit, do të kishim ndotje më pak të ambientit, sepse xena jetojmë mbi të ngjell dhe kryesisht shumica e familjeve ngrohen me të ngjell, dhe kjo gjatë sezonit dimror po krijon ndotje shumë të madhe, apo bëhet një barazim i ndotjes ndoshta edhe me vetkikun. Kryetar, te ngroja qendrore do të flasim pak më vonë, edhe jemi interesuar me po edhe një herë planet edhe projektet që ke paramendu ose që i kenë në plan me realizu. Po du më nalë edhe pak të që kjo. A ka një projekt të vetëm që e ka shty përpara për nivelit qendror kundër kandidati juj, duke pas gjithë pushtetin për një mandat të plot. A ka një projekt që e ka pru në komunën e Biliqit ose që e ka pa hajrin komuna e Biliqit gjatë këtij mandati? Jo të zemë përkundrazi, edhe kur ne kem përfitu nga performanca mirë e komunës, është mundu të pengoj ato projekte, e potencova, ajo ka pas një mundësi të jashtëzakonshme, sepse ka qenë zë i Biliqit që kanë delegu qytetarët në Kuvend, dhe ajo ka mund të ndikoj edhe të çështja e punësimit përmes akteve nënligjore, përmes udhëzimeve administrative, pastaj të shëndetësia që të krijohet një mundësi më e mirë, po fatkeqësisht çdo projekt që orë në Biliq nuk orë përmes ti, po orë përmes kërkesave tona, edhe përmes mirëkuptimit të ministrave të ndryshëm në qeveri që kanë qenë gjatë gjithë kohës, edhe bashkëpunimit i këna pas të mira në nivel qendror lokal. Kryetar, nuk njihesh, e thash edhe në fillim, nuk njihesh shumë për polarizim të madh, po a është edhe që kjo ndoshta mund të jetë kjo pike dapt. Ndoshta nuk është që përkundër faktit që i kanë sabotu shumë projekte të nivelit qendror. Domethënë janë plot projekte që nuk kanë mujt më shty përpara për shkak se nuk e keni gjetë mbështetjen edhe të nivelit qendror. Po ndoshta që kjo vlerë, si ta themi, dobësi në një garë politike. Nëse nuk e qu, nëse nuk e bo shumë zhurmë, nëse nuk e ballafaqu shumë me nivelin qendror, që kjo ndoshta nuk është përkthy mirë në rezultat zgjedhje. Unë mendoj që qytetarët e kanë parasysh për zhvillimet në Biliq, si ka qenë në Biliqi dhe si është sot. Fatmirësisht ne kemi dokumentu edhe që nga periudha e fillimit të mandatit të parë, dhe unë jam shumë interesuar që qytetarët mos të manipulohen, po ta kuptojnë të drejtën, të bazohen mbi të drejtën dhe mbi mundësitë që ne i kemi pas. Dhe asnjëherë nuk e kemi ndërlidh nivelin qendror me nivelin lokal, duke bazuar se kryetari është në shërbim të gjithë qytetarëve. Kjo do duhet të ishte në secilin aspekt, po në këtë rast kur diferenca është kaq e madhe, ku premtimet bëhen më shumë të u bazu në këtë nivelin qendror, ndoshta nuk është garë shumë fert, ta themi, si me projekte, me ide konkrete, me gjëra të tilla. Kryetar, çu shpeshe rondin e dytë? Unë mendoj që do dalëm fitues,
duke bazuar në mbështetjen e qytetarëve. Fillimisht I falenderoj gjithë qytetarët që në raundin e parë ka qenë mbështetja edhe kemi arritë të dalëm të partë, po I falenderoj të gjithë të tjerët që kanë qenë në garë, që është zhvilluar një proces I qetë, nuk ka pas ndonjë problem. Dhe unë pres votën qytetare, bazuar të qytetarët edhe e pres fitoren. Koalicionet e mundshme kryetarë tashme subjektet tjera, pse nuk është diferenca shumë e madhe, po këto e bojnë diferencën, si themi, ç'është është disponimi I partive tjera ose I njerëzve që kanë një bindje tjetër ose kanë votuar një parti tjetër politike, ka mund me rrëshit ma përpara. A ka vetëvendosja, a ka LDK-ja që e përfaqëson ju? Unë besoj duke bazu në punën që kemi bo, edhe duke bazu në gjitha ato suksese që kemi pas në bileq, unë I kuptoj se cili ka pas subjektin e vetë dhe ka qenë gara për fitoren e se cilit subjekt, po më pres që subjektet e tjera të na mbështesin në raundin e dytë. A ke bo mjaftueshëm për komunitetet jo shumicë kryetarë? Është një numër I madh, këtu po shihet që janë 606 vota për listën serbska, pavarësisht këtij narracionit që është ndërtu tash nga niveli qendror. Çdo mendje e këfjellët e kësaj shoqënie e din që këta janë qytetarë të Republikës të Kosovës dhe I ndihet e drejta edhe kushtetuese edhe juridike edhe ndoshta tash jeni në një situatë jo të favorshme për shkak se e kanë krijuar qët narracion që nuk mundi me ul me bë koalicione. Po qytetarët e këtyne komuniteteve jo shumicë a e kanë ndi dorën e pushtetit komunal? A keni bën mjaftueshëm për ta? Po që ne realisht I kemi rreth 15% të komunitetet jo shumicë, këtë rast serb edhe komuniteti raj, po janë komunitete që janë të përzira edhe me shqiptar. Unë mas pari falenderoj të gjithë ata që jetojnë nëpër ato zona që nuk kanë ndonjë problem të theksum dhe kjo ka rezultuar që nga pas lufta dhe nuk kem pas dallime në kuptimin e zhvillimit, sepse gjitha projektet që janë zhvilluar në ato zona kanë qenë për gjithë komunitetin dhe vazhdojnë të punojmë prapë për gjithë komunitetin. Për mua janë të gjithë qytetarët e komunës së Bilicit dhe janë shtetas të Kosovës. Kryetar, kjo është e mirë, e aq më tepër kur vjen nga një prej njerëzve që kur ka qenë momenti, I ka dalë zot Abdheut e ka kap pushkën edhe ka luftu. Ju njihni për atë periudhë të lavdishme, po që sot nuk ka kriju një situatë ku edhe komandantët ata që kanë bërë luftën pe kanë një farë droje me folë që me thonë që të realitet që na duhet mi trajtu minoritetin serb ashtu qysh kemi obligim edhe përgjegjësi. Janë 15% komunitet, përmen edhe raj edhe Hashkali Egjiptian, Rëm, pastaj edhe Serb që ne jemi mundu edhe mundohemi që mos të veçohen edhe ata nga pjesa tjetër. Po të trajtohen si qytetarë të barabartë. LDK-ja kryetar. Nuk e kemi pa në këto zgjedhje as LDK-ja as PDK-ja, në fakt edhe AK-ja nuk është që ju në ka shumë të përkushtuar, si të themi në mënyrë shumë më mirë, shumë më demokratike që është dashur me ka, që ja kanë lënë dorë kandidatët vet, me bë fushatën por nuk janë përzi shumë. Për shkak se zgjedhje komunale. Unë mendoj se është e mirë sepse kjo platformë që ne e kemi përgatitur, këtë program që ne e kemi përgatitur, unë mendoj sikurse deri me tani, edhe tani unë do të qeverisim me Bilicin, nuk pres nga nivelet qendrore që ata të vinë edhe të qeverisin me Bilicin, është garë lokale edhe për mua është e arsyeshme
mos ndërhyrja këtë rast e subjektit Lidhjes Demokratike të Kosovës nga nivelli qendror, po le ta lënë garën ferm mes qytetarëve dhe kandidatëve. E ka marrë vëmendjen shumë ndoshta këto komunat më të mëdha, se ato ku ka interes më i madh. Vetëvendosja që është për ne ka hyrë kështu all-in në Mitrovic, në Prishtinë, po gati edhe në gjitha komunat tjera. Si më thonë, garë përveç kandidatëve, kundër kandidatë e partive të tjera në garë edhe me Albin Kurtin. A ka pas që si fushatë edhe në Obiliq? Po se ata po mundohen të, si që thamë edhe me herët, mu prapë po e përsëris vjen keq për korporatës energjetike të Kekut, sepse me veprimet që është të i bë kundër kandidati është të mundu me ul imazhin e vetë korporatës, edhe kjo unë mendoj po i kushton edhe vetë korporatës në kuptimin e nevojave që ka përpunësime për çështjet e tjera. Është e papranueshme që të manipulohet një person, cili do të qoftë ai qytetar, se po hapet konkursi 300, 600, 300 për Obiliq, 300 për Kosovë, kështu përfolet në komunën tonë, edhe ti e parin listë, si e dyti, ose bëmi dokumentat të regjistroj. E shumë çështjet e tjera, po ne besoj që qytetarët do të binden që nuk është zoti thotë ai që punson, po korporata energjetike ka burimet njerëzore, korporata energjetike ka planifikimet e veta dhe ata normal kanë më bazu mbi këtë bazë nëse do të ketë edhe konkurse. Po të lush me ndjenjat e qytetarit unë mendoj nuk është e mirë. A ka pas premtime konkrete, kryetar, se na është thonë shumë që po shumë shpejt po thuhet që kanë më hapë edhe një konkurs në Kek. Gjatë fushatës, a ka pas premtime konkrete për kundër kandidatit juaj që po hapet një konkurs, kanë më punësu këto që e thash 300? Po vazhdimisht ajo thotë tonën, mërkurën, premten, tonën, mërkurën, premten, kështu e kanë retorikën e tyre, po ne besoj nuk kanë të një njohuri, a do të kenë një konkurs në Kek, por besoj që ajo nuk ka të bënë kurrë me zotin Thosi, sepse Edhe të kaluar është përvu, por u anulu ai konkurs veçin maltretu ka nevojat e veta, edhe Keku unë mendoj që do të zhvilloj procedurat ashtu qysh sipas nevojave të veta që i ka, po jo për zotin Thosin që të punsoj njerëz. Do na fol pak edhe për këtë pjesën e koalicionit. A ki nevojë ose a duhet të ketë një marrëveshje, si të themi, publike me AK-n, me PDK-n, me Nisman, pavarësisht që ka pak vota. Na në vazhdimsi e kem thënë edhe tham prapë edhe në gorat e mëhershme kur kanë qenë koalicionet. A ke pas takime kryetar? A e taku me? Po. Jam taku dhe do të mboj prap në vazhdimsi koalicionin mes qytetarin e Obiliqit, do të punojmë bashkë për Obiliqin dhe ata e din edhe punën që kanë bërë deri më tani, edhe din që gjatë rrugtimit prap bashkë do të rrugtojmë. A ka gjasa, kryetar, se e pam disa komuna përbënën lajm kështu të çuditshëm që kandidatë e partive tjera ulën edhe po diskutojnë me kandidatë e lëvizjes vetëvendosje. Pavarësisht kësaj polemika të mëdha në politikë ose akuza të mëdha. Ma e patëm rastin në Obiliq, e patëm rastin këtu te Fush Kosova, kanë disa raste ku niveli lokal nuk po ose kandidat e partive tjera në nivel lokal nuk po i bën përshtypjesh shumë ka niveli qendror për qyjin interesat e veta me gjas. Ta zom këtë Nusret Kelmendin e njoh personalisht, është një prej burrat mirë, kështu ta themi, që e njoh Nusreti, Ali Krasniqi, Shefkes Alihu, a ke komunikim me ta, se disponimi i tyne. A ka gjasa njëri për këtyne ta zom me u rreshtu ose me lyp vota për kandidatin e lëvizjes vetëvendosje? Nuk e di, në këtë drejtim, unë prapë e potencoj, kem
komuniku me elektorat edhe të LDK-s, edhe të AK-s, edhe të nismes, kem kontaktu edhe përmes telefonave me një pjesë të tyre që kanë qenë në garë. Presëm mbështetjen e gjithë këtu që i potencova më herët, edhe besoj që do ta kemi mbështetjen. Kurse sa i përket komuna të tjera përbes nuk po arrim me pa për shkak të angazhimeve që kemi ne në komunën tonë tani, bandatash, po secila ka specifikat e veta si komuna edhe nuk e di, s'kam ndonjë ide si do të ndodhin koalicionet për shembull në FSHS apo në vështrë. Apo cilat janë qëllimet e tyre. A diktuan këto koalicione kryetare? Mund me diktua, mund me pas si të themi marrëveshje mes komunave të mëdha, që mund me determinu edhe votën ka Obiliqi ose edhe ndaj koalicionin nivelit qendror. Jo, mendoj s'ka ndonjë efekt sepse komuna bën garën brenda komunës. Okej. Kjo nuk ndodh në kuptimin e shtytjes të një subjekti apo një subjekti tjetër nëse se ka vullnetin për me bo një bashkëpunim. Afati i fundit për lëvizjen vetëndosje është diela ku pritet seanca e Kuvendit Kosovës edhe me u testu Albin Kurti ai ka votat për krijimin e qeverisë. Epilogu i kësaj seance, nëse e bën qeverin ose nuk mërrin me bën qeverin, a ndikon që kjo në nivelin lokal? Po flasim kështu tash në terma më të përgjithshëm, jo në kuptimin e votës së Obiliqit. Përveçëm s'kam në ide, me që kjo i takon nivelit qendror, po mund të ketë edhe reflektim. Po mbi gjitha ne jemi të fokusuar në zgjedhjet lokale në komunën tonë, edhe besoj që do ja dalim. Kryetar, po i kthehëm aty që kemi bisedu edhe në herë gjatë fushatës. Aja që më bën përshtypje mas shumë të ngroja e qytetit në Obiliq. Po e kem fillu, jem një pe komuna e para që kem fillu me iniciativë duke i bërë terma të referenca fillimisht me Gizin, me pastaj me Usaidin përgatitjen e projektit, përgatitjen e dosjes të nderit, është përfundu faza e parë e shtrirjes së gypave. Okay. Dhe tani e kem nënshu kontratën e dytë, dje fatmirësisht filloj faza e dytë e ngrohjes qendrore dhe besoj që do të shkoj mirë. Kem një marrëveshje me Prishtinën që pjesën nga Kosova B të ketë në stacion të veçantë për Obiliqin deri tek stacioni Këmbyzu dhe Shpërndarjes. Është dhe kjo çështje përmbyllne, pritet shumë shpejt që edhe ata ta fillojnë këtë prokurim dhe jemi në fazën ku Obiliqin po e përmbyllëm me këtë projekt shtrirjen në tërësi, pastaj vazhdimin për Mazgit dhe Miloshev, me pastaj do të vazhdojmë. Çfarë plani dinamike ke para po? Kur mundet me u mbuluar ndoshta këtë Obiliqi me ngroje qendrore? Çështja e ngecjes e potencova edhe më herët është pikërisht mos mbështetja nga niveli qendror i këtij projekti kaq madhor, edhe që ka impakt edhe në ambient edhe në energji. Unë mendoj që vitin e ardhshëm qyteti dhe pjesë ka është shtri. Rjeti do të funksionalizohet në zemja qendrore e më pastaj do të vazhdojmë me zonat e tjera. Kryetar, me u kthy edhe një herë planit, premtimeve konkrete. Përveç ngrohjes, cilat janë 3 projektet si themi më të rëndësishme ose që do të jenë që ke parapash që duhet të jenë prioritet i kryetarit komunës
edhe në mandatin Prioritet ky do të jetë për neve shtrirja e nxemës qendrore. Për shkak se kjo vish ka fillu. Po, që ka fillu, më pastaj është çështja e në stacionit dhe këmbysve të nxemjes, është projekti për mbylljen e pishinës gjysmë olimpike për nxënësit, pastaj ndërtimi i një parkingu në Obiliq, që është i madh, do të jetë rreth 3 kat me projekt. Është pastaj çështja e zgjerimit të sheshit dëshmorët të kombit, rënimi i postës, pastaj zhvendosja e policisë nga ajo zonë, dhe do ta ketë krejtësisht një çështje më të mirë në kuptimin e komplet zonës së parë. Pastaj është ndërtimi i sallës së edukatës fizike në Brezhnic, dhe ka edhe shumë projekte të tjera, janë gjithsesi 125 projekte dhe programe që ne mendojmë realizu gjatë kësaj kohe, edhe tek arsimi, edhe tek shëndetësia, edhe tek bujqësia, për shembull të që kemi subvencionuar në vazhdimsi, do ta rikthejmë prapë subvencionimin e bujqësve me pajisje dhe subvencionimin tek qumshti, të prodhues të qumshtit. Pastaj të arsimi do të vazhdojmë me bursa, me transportin, me kujdesin për fëmijët me nevoja të veçanta, me përgatitjen e infrastrukturës dhe digitalizimin e të gjitha shkollave, bursa dhe për student, studime postdiplomike, tek shëndetësia do të vazhdojmë prapë në këtë drejtim me mbështet mjekët që me të vërtet janë të bëni punë të shkëlqyme, dhe do të ketë kontrolla të vazhdueshme për nënat dhe fëmijët deri në moshën, nënat leona dhe fëmijët deri në moshën 3 vjeçar. Pastaj do të ketë kontrolla sistematike, siç e kemi bërë deri me tani në shkolla për gjithë nxënësit. Do të ketë mbështetje financiare edhe për kategorinë e pensionerëve, ndërtimin edhe të objektit të katit të dytë që ata kanë hapësirë më shumë për pjesën e qëndrimit ditor. Pastaj të infrastruktura do të vazhdojmë, pothuajse 95% e pjesës së infrastrukturës është përmbyllur në komunën tonë, do të vazhdojmë edhe me pjesën e mbetur të sporti, kultura, kemi bërë shumë, kemi kriju hapësira fusha sportive mbi 33, me pastaj sallat edukatës fizike në përshkolla, palestra sportive është aktive, do të subvencionojmë të gjithë fëmijët nga mosha 7 deri në moshën 15 vjet, që secilit sipas dëshirës të përzgjedh një sport apo pjesën kulturore që të jenë aktiv, sa më aktiv të rritë që është shumë e domosdoshme. Ka dhe projekte shumë të tjera, për shembull, që do të jenë në këto 4 vitet e ardhshme. Kryetarët e zonat rurale, që ta kam përmend edhe gjatë rundit të parë të fushatës. A ke bën mjaftueshëm, si themi, në për zonat rurale? Atje nuk është që dojnë projekte shumë të mëdha, apo unë kam pa disa prej tyne, po a është investuar mjaftueshëm? A ka një se cili fshat në komunën e Obiliqit dorën e pushtetit që shkolla ka bërë diçka për të? Po, unë edhe çka ka met që ndoshta është pengi yt e një obligim që duhet me pas edhe një vazhdimsi edhe për një mandat tjetër që me shku edhe me vazhdu projektet edhe investimet në për fshatra dhe mbështetjen me alla qytetarë. Unë potencova disa nga ato që thash më herët, mbështetje vazhdueshme me infrastrukturë, pastaj me ndriçim, me trajtim të ujrave të zeza, edhe ka e potencova dikon rreth 95% e infrastrukturës rrugore është përmbyll. A kanë probleme me ujë, se që kjo po është problemi më i madh në përthuese të gjitha komunën? A ka fshatra që kanë pas probleme me furnizimin për shkak të Krupristinës,
që ndoshta në kohët e nxehta nuk ka mujt me i furnizu mjaftueshëm, po kemë vetëm një pjesë Grabosin që nuk është i lidhur në sistemin, kemë bashkëbisedu me Fushë Kosovën se për shkak mijëve është mbetë ndome, edhe vitin ardhshëm besoj që do të filloj projekti prej Fushë Kosovës që të vazhdon deri në Graboc. Për kategoritë me nevoja të veçanta kryetar, kjo është pikë ndihshëm, çka keni bëu dhe çka keni menu me bëu. Unë e di që e keni pasur një kujdes më të veçantë aty, po në planin konkret edhe për një mandat. Edhe për një mandat në planin konkret kemë parapos që të ndërtohet një objekt ku ata do të kalojnë kohën e lirë. Pastaj, se për këtë çështje së arsimit, trajtimit të tyre, i kemë përmbush kërkesat me asistenta që kujdesen për ta, paguim transportin e gjithë fëmijëve me nevoja të veçanta dhe kam mbështetje të vazhdueshme me projekte. Kryetar, më u kthy edhe një herë, qëllimisht deshta mi dëgju edhe një herë projektet që nuk jep zot të madh, po që i ke të konkretizuar edhe në planin që e ke përpara. Por t'i kthejmë edhe një herë asaj pyetjes vazhdueshme që e bëjmë. A mjafton zotimi, a mjafton projektet konkrete, një plan i menduar dhe i hartuar mirë? Si të themi, a është i mjaftueshëm për me fitu besimin qytetar? A duhet halon Kosovë me kriju kësi dramat maja, si përplasje, si zhurma, që si themi me më shumë me të rek vëmendje ndoshta qëtu, ose edhe premtimet e rreme edhe gjëra tjera, se sa një kandidat që është modest, që është serioz, që e ka një të kaluar në krejt fazat e jetës që është dëshmu, edhe që kjo e mjaftueshme të qytetarët për me fitu një garë politike. Unë mendoj që gara duhet bëj me programe duke bazuar edhe në buxhetin, pastaj edhe në kuptimin e mbështetjeve të programeve me donatorë ose përmes institucioneve qendrore. Unë mendoj që ka i koha kur me shpifje, me kërcënime, me shantazhe, me premtime të kota, duhet largohu nga këto situata. Mendoj që qytetarët nuk duhet t'i maltretojmë me premtime që me të vërtet janë të pabazuara, apo të pamundshme duke i dëmtu edhe organizatat publike, po mendoj që të bazohen në program të dëshmohet ajo që ti ki me bo ose unë dhe të jetë sa më konkrete dhe bindse dhe realizueshme. Dhe ne jemi nisë mbi këtë bazë, po vazhdojmë mbi këtë bazë dhe besoj që do ta kemi besimin e qytetarëve. Kryetar, një pyetje pak më kështu personale. Më thon dikush, një kompani e PR-it, që ndoshta mënyra vetme për mi fitu zgjedhjet është del edhe rrejnë qytetar që kemi punësu. Je premtimet të trajshme, për ndryshe e hup mandatin. A zgjedh qëta, që na tha ma herë që është e rëndësishme për ty që çdo sfidë me kalu faqebar. Përbesja. A e kështë bo që të... Përbesja. Nuk e bëj sepse unë mendoj që jam shërbim qytetarëve. Të qenit kryetar nuk është privilegj. Më shumë e konsideroj si sakrificë, sfidë dhe prapë po e rikthej periudhën kohore sa kam qenë kryetar, jam njeri më i lumtur dhe krenar që kam arrit me bo një ndryshim të madh në Bileq, duke bërë tema misionet të pamundura, të mundura, pastrimin e gjithë aty në rënoja që kanë qenë në komunën tonë, me pastaj krimin e kompanisë komunale cila mirët me mirëmbajtjen dhe kanë gjetë vend punë disa qytetarë që kujdesen vazhdimisht për qytetin tonë. Ndihem mirë që komuna jonë tani ka një
plan zhvillimor konkret, i ka hartat zonale që s'kena pas kurrë. Është fillu të ndërtohet deri me tani janë dhënë 7 leje të ndërtimit të larta, pastaj me hartat zonale janë kriju mundësit edhe për brezën e bizneseve, dhe kjo na jep mundësi neve me u zhvillu, se zhvillimi ekonomik ka impakt drejt për drejt edhe në punësim, por edhe në buxhetin komunal. Jam shumë i lumtur që në zonën industriale tani atje nga 21 pronë që janë nda 11 apo 10 i kam përmbyll punimet të tyre, ka të hyra të mira edhe komuna, po edhe buxheti i shtetit, po edhe rreth 600 vetë janë të punësuar me përmbylljen e këtij projektit parashije dykon mbi 1000 vetë të janë të punësuar, që krijojë mundësi bizneset që të kanë sa më të lehtë procedurat administrative deri te fillimi i punimeve të tyre. Kjo është ajo që unë e them, edhe do ta them gjithherë, nëse do të mendon të dikush në të kundërt vetëm për të qenë kryetar i komunës me bo shpifje apo edhe premtimet parealizueshme, këtë gjë nuk do ta zgjidhja. Kryetar, një prej atyre vlerësimeve që e kam dhënë ka qenë edhe kjo aspektin ndoshta më i ndihshëm që është në pozitat e larta, që një numër i madh i kryetarëve, qoftë edhe ministrave dhe pozita tjera të larta, nuk është që kanë mujt me i përfundu një mandat, e jo sigur jo për disa mandate në komunë që nuk e keni ndaj aferë të madhe korruptive, kështu në kuptimin që tu nuk kanë mujt me ju ka pas kundërshtarët e juj politik, po as nuk është që keni ka subjekti media që e kanë zbulu në aferë tillë. A vlerësohet që kjo në atje, dhe a është si themi, a vlerë me të cilën mburrësh edhe ndoshta një dëshmi që t'i jep qytetarëve aty, se sot me qeverisë me durë të pastra, baja kjo bo sfidë në veti. Po kitë drejtë. Unë për 12 vite sa kam qenë në komunë, deri me tani ka pas raste kur janë hetu për raste të ndryshme, po nuk ka ndonjë dënim për komplet stafin politik që kem pas në komunë, dhe seriozisht kjo më bën i mirë, sepse çdo veprim i gabum i tyre karshi ligjit është i dëmshëm për vetë shoqërinë. Dhe unë e kam potencu dhe potencoj gjithë. Çdo shkelës i ligjit do të përballet në drejtësi. Edhe kështu ndërtohet ai narrativi jonë që gjatë gjithë kohës kem pas vetëm suksese dhe jo probleme të natyrave të këtilla. Normal, hetuesit bujnë edhe ata punën e vetë, po asnjë nga drejtarët nuk ka dënim. Kryetar, i përmene shumë Obiliqi, secili që vjen aty, jo vetëm banorët e Obiliqit, e sheh që është ka pësu ndryshimet të mëdha. Unë e kom përmend edhe në për debate, e kom vlerësuar jashtëzakonisht shumë ato trotuarët, stazat për hecje, shëritin e gjelbërt rreth termocentraleve, janë projekte jashtëzakonisht të mira që ndoshta nuk janë shumë populiste, po njerëz dhe brezat e tonë tash kanë me gëzuar, me shfrytzu aty. Po nëse nalesh edhe i menon 3-4 projektet që mburrësh, që janë trashëgimia jotja që e ke lënë Obiliqit, cilat i kishe veçu? Po dhe të ka shumë. E di be. Sheshet, shtëpia e kulturës, biblioteka, ura, infrastruktur, e kem gjetë komunën me 27 drita, tani janë mbi 9800. Ndriçimi publik. Ndriçim publik në tërë territorin e komunës. Pastaj ligji për Obiliqin, kompania
mirëmbajtjes në Pele Kastrioti, planin zhvillimor, hartat zonale, do të temat të mëdha. Po janë probleme edhe për Sinqerisht, shumë komuna nuk kanë mujt me realizu, po ne falenderoj që kam një ekip jashtëzakonisht të mirë, janë zyrtarë komunale ata, me pastaj që kanë qenë shumë aktiv në shërbimin e qytetarëve dhe kjo na ka bë me uni mirë. Kem kry tema të ndryshme, ura, objekte, rrënimin e qendrës zyrtare që ka qenë shumë problematike, e shumë tema të tjera që ka ndodhur në komunën tonë. Çka të kish me të Marak, ose çka e ke synim kështu si themi ma të përzamër, kështu ma të që kishe dasht me realizu në mandatin e ashëm, ose edhe që të kish me të Marak nëse nuk t'jepet shanca me dhënë. Janë disa projekte që përmena me prioritet, po ka dhe projekte të tjera që janë, po fokusimi do të ishte nxemja, sepse me të vërtet po shkakton dëme të jashtëzakonshme në shëndetin e njerëzve. Me pastaj tek krijimi kushte më të mira edhe për shëndetësinë, për arsimin, për bujqet që përmenëm që t'i pajisëm me pajisje varësisht për nevojave të tyre, pastaj subvencionimin e qumshtit që është i domosdoshëm për fermerët dhe bujqet, dhe me pastaj planifikimi i të gjitha rrugëve infrastrukturës, përmbyllja e fillimit të një ciklit që me të vërtet në Biliqi ka qenë jashtëzakonisht keq me infrastrukturë, sidomos në zonat rurale, dhe ka projekti është Brezi i Gjelbërt që të vazhdoj deri në përmbylljen e tij, me pastaj edhe parku i Gjelbërt që parashihet të ndërtohet në Dardhisht, trajtimi tema problematikave që kemë në Graboz, Shqipitoll, Hade, Sibavc, për shkak të zhvendosjes shpëndësimeve këto. Kjo ndoshta vazhdimi i të gjitha projekteve aty ku janë, po me vendosmëri për me i përmbyll. Kryetar, jemi ka fundi, a kështë dash me pas një debat, një ballafaqim me kundër kandidatin e juaj Halil Thaqin gjatë këtij rundit të dytë? Unë nuk e kam problema të çështje absolut. Ne kem pasur debate kur kem qenë të gjithë bashkë, nuk kam nevojë problemi. Veç vorët tash fushata është çdo ditë, dhe për shkak të agjendave mujt me harmonizu kohën kur do të ishim në debat. Po do me mbyll këtë intervistë me një temë që është jashtë këtina domenit politik, edhe pse gati vazhdimsi për i përfundimit luftës është politizu, që nuk është dashur me politizu. Procesin në Hag. Ne ushtar të USHK-s, një njeri që ka qenë presi ushtrisë, që ka qenë në balë të luftës, që është ndjehet kur i shesh të procese që ka në të ndodhë, edhe që të levizje që është bon në këtë aspektin edhe të imazhit të USHK-s. Mendimi personal... Përshi edhe këto protesta që po bën në mbrojtje të... Mendimi imi personal është se për këtë çështje së luftës ka qenë periudha më e lavdishme. Popullit shqiptar mund të them ndoshta që nga periudha e Skënderbeut ka qenë një luftë e drejtë, çlirimtare e pashmangshme, të cilët e kanë bërë djemt më të mirë të këtij vendi. Fatmirësisht ka gjenë mbështetje edhe nga fuqitë më të mëdha, këtë rast NATO, Shtetet e Bashkuara, dhe jam shumë i lumtur që këtë betejë ka fituar Kosova me mes ndërkombëtar.
Ndihem keq sinqerisht për ata që janë në Hagë sepse janë padrejtisht. Kanë bërë një luftë të drejtë për çlirimin e vendit. Dhe pres që ata të rikthehen në shtëpitë e tyre të lirë për periudhën kohore, për proceset që kanë ndodhur, që ata kanë bërë luftën, ashtu që ka qenë mos miri, ashtu që kem ditë e kem bërë luftën. Kryetar, individualisht je shembull që kur flitet për këto tema, ti je mik i mirë me shumicën e atyne që në kohën e luftës e kanë bajt pushkën krah, ndërsa në politik jeni në kampe të ndryshme politike. Jeni shembull që me respektin më të madh gjithherë takoni edhe nuk keni problem me thonë që keni vlerësim të jashtëzakonshëm, pavarësisht se në subjekt. Po çush e vlerëson politizimin pak të kësaj teme, ose çush e vlerëson ndomjen e natë politike në këtë temë ku dashnë me kanë të gjithë, si themi, të Unë mendoj të ndonë dy etapa. Pjesa e periudhës luftës, Ushtria Shqiptare e Kosovës i ka bashku djemët dhe vojzat më të mira të këtij vendi për t'i dhënë zot vendit. Më pastaj krijimi i partive politike, dikuj ndoshta e ka imponu rrethi, dikuj ndoshta e ka imponu miqësia, po unë mendoj që nuk do të ketë dallime apo ndërthurje të kalumes së periudhës së luftës me pjesën politike që ne sot e bëjmë. Unë flas pothuajse me të gjithë, jem miq pothuajse me të gjithë, pavarësisht a është në PDK apo në LDK apo në VV apo në subjekte të tjera politike, edhe unë mendoj që periudha e kohës së luftës do të mbetet lavdi e këtij vendi. Kjo pjesa politike duhet të jenë të kujdesshëm në kuptimin e ruajtjes të kaluarës. Kryetar, faleminderit shumë për intervistën. Ishte kënaqësi tonë. Kënaqësia është e imna. Na do të jemi edhe në këtë rundë dytë, si themi, në këtë rolin tonë si media, me i pallë, me i vëzhgues që po shkon në fushata. Shpresoj dhe besoj që qytetarët në fund të ditës kur të vjen ai momenti që e kanë dorën e tyre me përcaktu më të mirën për Robiliqin. Edhe unë besoj që qytetarët s'do të gabojnë. Faleminderit shumë. Sepse kemi ende shumë për të bërë për Robiliqin. Faleminderit, kryetar. Respekt. Kritika adresohen edhe ndaj Me opozitës. një qeveri arrogante, me një qeveri Për shembull, thot dikush që vjen në spital thotë i poshtë 3 Ministrin mjesë e ne. Financave nuk e don as partia e vet. Unë na çon den komarana jo punë e mova. Me kanë Abdullah Hoxhin në një parti të